Se di, vlo, na djem normal do të me bu ma shumë njerë për nonën, e tani gruja vjen e dyta. Qëre vlo, na jena mësu më të thuj zemra non stop, kështu që ti mashkull ja, be kupton qysh, veç për nonë do të me ro, për tjetër kon jo hiq. Amo je burr kur nuk shkon me femra tjera, edhe lufton me vetën tënde, për me mrri dikon, për me mrri për familjen tënde. Se i thash mos me munu, mos me ec, gratë do të milon mos me munu, o vlla. Qysh me nxënë çto femra që ka shlet be vëllai? O vlla, po ta shkruaj ke Zoti, s'ka, po ta shkruaj ke Zoti dhe u kryma. Mu ma ka lon amanet një grue e moçme, femrat e pesë, tha, po ka bën mi marr. I ka ma të bukur ata mo, edhe dreqin e ka ma të bukur. Ime, o bro. Mirë ti? Shnet? Mirë, Sa shyqyr mirë është? Zotin. Unë Unë, muzikë. e ja, far muzike më në Çka? fardi. Me art. Jo be as art. Me çka? Ka po do këna artista? Pak a shumë. Jo be Me far. çka merresh vëlla? Infermieri i përgjithshëm jo valla. Në fermer përgjithë. Me dashni që e ki punë kallzëm. Me dashni? Ku morë të me gjetë një? Pse i koj ti? I Gilonit. I Gilonit. Do më thonë një orë çfarë kish me gjetë femën, a? Vesh me gjetë femën. A mujtë me gjetë halo? Po, shumë latë o vlla. Qysh vëlla? Qysh me nxënë çto femra që ka shlet be vëllai? O vlla, po ta shkruaj ke Zoti, s'ka, po ta shkruaj ke Zoti dhe u kryma. Do më thonë femrën e ki çfarë? Femën e kom të Sarekës, A veç për to orë sot a? vesh për të. Shumë i sinqertë o vlla. E pse, e pse vetë që tash këto momente? Se i thash mos me munu, mos me ec, gratë do të milon mos me munu, o Po, vlla. do më thonë, tash ti me shkuaj me të pritën e poshtë, a? Po, normal, unë edhe do të me ec. Me hec, ku e do shku ti tash kallzëm? Tash jam të shku në Gilan. Gilan. Tregom që sa ku je me to? 2 muaj, 3. Që 2 muaj ta kallzëm sa e don Allah. Se di vlla, s'ka njësi matë se dashuria. S'ka një si moce. S'mund është ti me një, me du shumë, amo alo se di sa u bash sakt. Tregom çka je në gjendje me bu për to. Se di vllo, na djem normal do të me bu ma shumë njerë për nonën, e tani gruja vjen e dyta. E sa më bëj se djemt për nonën. E, se di aty si jam kërku që për me fol. S'moj me thonë aty, s'ka përgjigje. Tregom vëlla ç'je njoftu? Në rrjetet sociale. A të shkruajt a i shkruaj? Të do të ka vak. 50-50. Se të ka marrë ai parë atë mesazhin e parë. Hey. Ha? Që ishe Kush e në? ka marrë atë mesazhin e parë që e ka shkruar hey. Aha, nejse, unë. Ti. Tregom vëlla, të pëlqej kur e pa herën e parë? Po, po me përvoj, tani do sana adin të i këshyrë në bos shikime, në bos sana vlo se dush adin me ditë sakt, so që ishtek, na djem që provomi e dimi so mujna mu djeg. Mirë, në bos shikimit është nice. Tregom qysh e thirr? Luçk, Luçk. Tjetër? zemër, Tjetër? ja s'di mo. Veç mos po kësi beb, a mos e thirr beb rastësisht. Ja, bebi, o si jam prishtinalien, o lo gilangjia më ne. Pse po thuaj për sharitë e thirrin gruan ose femrën beba? Po, ata ma intelektual jam. She. Po, prishtinalitën ma Për intelektual. shembull, Luçk, e thirrin këta të pejës. Ja, me pejan s'di, vlla. S'du me marr, mu ma ka lon amanet një grue e moçme, femrat e pejës tha, po ka bën mi marr. Pse? E, tash vetë në ato. Se di Femra jam. më të bukur e ka peja. I ka ma të bukur ata mo, edhe dreqin e ka ma të bukur. Po, Pse? ku e di, ato e din. Ku e di, unë A e s'jam sprovun e kërkush. më naj femën të pejës, o vëlla që po fol. Ja, jo, veç me të nime. E po. Jom tu të Pa vlla, s'më gëzu me fol. shku ashtë, ja, s'vën. Pa e provu mos fal vëlla. Mas fal me të nime. E, ja, Tregom vëlla, a je në gjendje për shembull, qysh e nëse sot e tash e kisha po dorë për dorë me dikon tjetër. Kon. Që të femrën që kis tash. Po? Qysh e nis nëse kisha pas dorë për dorë me djalë tjetër, do të kaluj sli para fytyrës. A do të kisha ndihmu pa merak. Qëre vlla, na jena mësu më të thuj zemra non stop, kështu që s'besoj që është diçka. Duhet, do me thonë, djali, s'bë më lëshu ka shumë mu jep, apo dhe qysh. S'kish ti mashkulli, apo kupton qysh, veç për non do të me ro, për tjetër kon jo hiq, Halla, u kry. Më përmend sto, jena mësu më na u koll zemrën, ato ka koll zemrën e herë vëlla. Non stop për çdo ditë që 24 vjet. Që 24 vjet. Çdo ditë. Çdo ditë. Sa femrën e ki pasi vëlla. Ja, vlla, unë s'provoj ashtu, unë s'folin ashtu, unë e veç që tu, që kjo shka fol. E qysh po të thejet zemra vëlla kallzëm. Qysh kush ta kolli kit zemër o burr? Kërkushi se koll, po Zoti Qysh ka të shkru thuj? që ashtu vlla. Pikuj, pjecëllas femën çka bune që do thuj zemra, ose çka bune ajo që do thuj zemra. Qëre vlla, ti sot shembull femrat kanë qef me pos shok. Kur normal që na i lojmë, na nuk jena bash ashtu katunor, po kur ta jep në ndjesinë që nuk bën me lon se e njeh ti mirë se çka është, e a be kupton qysh nuk t'jep siguri, nuk mundesh ti me lon bash ashtu. Na intelektual jena, a be kupton qysh, po femrat sot po lypin shumë kishëm thojza intelektuale me qenë ose mu konë na si evropian, a knena tani me shku me 100. Tani thojnë jo dhe jo djemt ju po shkoni me 100, a pe kupton qysh? Amo nuk është bash e njëjti sen, a pe kupton qysh? Vëlla shko me Se sa femra me emocione tradhton. E djemt, veç haj. Djem vlo, nashta ta jetën ke hek, ku me di çat ka ron me naj farë skene 11 vjet kur i ke pos senet keq, çat keq ti këshyr me shku me hek naj kon ose në diçka, amo je burr kur nuk shkon me femra tjera. Edhe lufton me vetën tënde, për me mrri dikon, për me mrri për familjen tënde. E jo për femra me prish krejt familjen. Tregom sa ka djem që strathtojnë ditë sotit, që strathtojnë. Ka shumë vlo, ka shumë. Ka E që shumë, po trathoj? kjo punë është Zoti që ta shkruan vlo, ti së një kësaj sprove, apo kupton? Tha që ka femra që shkojnë me kajqin. Ty atë ka sprovu Zoti ndonjëherë që ka folë edhe me ty po edhe me një djalë tjetër. Qëre femnën, s'u në gjenti kur me dikon, sa e kur do me mojt më shefte e mon vlo. A, Ti ti drejqen bënu shishe. rriqën në gjithu, s'ka sen, apo kupton? Nuk bën me mojt në stres, apo kupton qysh? Shembull që tash një temë po ta, shembull 17 vjet, 18 vjet i ka nejt, do me thonë babës strikt, se baba të rrinë strikt, edhe normal, ala halali ku. Se sot qikat në ditë sodit me linë, normal shtire ka jarhoni. Apo kupton qysh se tash po dalin mo kejt pesheti mon si në TikTok edhe kejt kështu, veç a ka fama, ka lek, u kry mo tjera sena, apo din nuk i interesojnë ma shumë sa ka këtu. Apo di qysh? E që kjo është? Lashka respekt rrit Zoti. Faleminderit Mos o e lall, ty, e për të mirë. Zoti, E u nola veç për qef, normal merr morën një herë, ku kur të posh, thash nolna se në mem keron TikTok disa herë edhe të kum po që i kulturueshëm edhe tamam njerëzit i merr shumë mirë në pyetje edhe nuk ishte në muni shumë siklet. Ja Faleminderit den shumë ato. Lashka rrit Zoti. Respekt Kalon mirë, edhe ty. respekt mos e lall. Për të mirë, respekt. Unë punoj për moshë 16 vjetë. Mi dhe me thonë ja paskeris. Që po punoj e kom firmë të. Për momentin na punon na veç na familja jonë, domethënë ke. A është më e vështirë si shef, a si punëtor me konë me punu? Ti je si shef normal që e ki ma vështirë. Me dalë jashtë po, ka shku disa herë, po mas e kam këto firmën e këto krecenët njerë. Por unë e zgjedhim mirë që shnim para se me pas, apo din kanë e kam e kanë dytë me pas, kështu që i kam 4 vetë. Me që ata kom ne, do më thonë me që ata jam rrit, alo. A ke, a punon? Po punoj e kom firmën të faktikisht. Çfarë firmë është? Është me foli, Me foli. do më thonë për Sa punëtori kene? Për momentin na punon na veç na familja jonë, do më thonë e ke. A e mund të ma shumë, a... Po e po, unë e bobi, vllazni jam as shumë. A mendon që krejt të rritë sa vjeçar je? Unë? Sa vjeçar je? 21. A mendon që krejt të rritë duhet me u punësu herët, mos me shku me nejt me harxhu kohën këtë në kafe kështu? Pa, e, për mendimin tem kisha thonë që sa ma herët me mujt me punësu, që me mujt me ru pare, që me bu diçka për të ardhmen e vet. Kështu që mos me bu budallakina, diçka ditë që jetës. Për cilës moshë punon? Unë e punoj për moshë 16 vjetë. Mi dhe me thonë ja paskeris. 16 vjetë. A ka nejt shok të sa a rrin, a ke pas shok që ka nejt për interes? Me qenë se e ke pas firmën tonë, e ki alo. Pa, e, për interes, kom pas. Po tana disa ma vonë aty ne kena vrej që kush mund të me kon, kush jo. Ose a ke pas shok që s'ka nejt me ty se ka thonë lebe se ti veç po punon s'po ki ko me dal me neve naj Ja, klub. për ashtu në varës, mas folën e zgjedhim mirë që shnim para se me pas, apo din kanë e kam e kanë dytë me pas, kështu që i kam 4 vetë. Me që ata kom ne, do më thonë me që ata jam rrit, alo, edhe alo i kam për momentin. Të të katër të të punojna, kush do që kena ku të lirë, atëherë dalim, sa të muna me pas. Sa është e vështirë për ty me u kujdes për firmën tonë? A është më e vështirë si shef, a si punëtor me konë me punu? A di si shef normal që e ki ma vështirë, edhe punon atë në firmë, edhe më pa dyshme me menaxhu se edhe çka duhet që jetë, a ndaj problema, ale. A ta shku me një herë me dalë jashtë? me punu? Me dalë jashtë po, ka shku disa herë, po mas e kam këto firmën e këto krecenët njerë, E menu se s'ja vlen. po, dhe, për që ta. E me tash një që ke punë? Po tash ti, Si e shet? Tregona si e shet ti sot qikat, si e shet dashurinë sot. A ka, a u shndru ma shumë interes, apo ka të vërtet, apo tradhtojnë shumë, a qa po bojnë? Si Tash. një i ri. unë po foli për vetën e herë që më interesu, po qysh e shoh që ketë për interesa ma shumë, dhe më thonë që ka diçka e, veç për që ato e kqyre, interesant kur gjë heq. Qyret me qelë femna ideale për ty? Çka duhet me pas ato kritere? Se gjithë secili.